Ja pra që ditë lozësh. Kur mos thuaj kur. I kap gjërat shpejt, le të them. Po tregom, trego çik për atë eksperiencën. Bëre audicione kur vajtet e Grande Fratello? Po normal, sepse un aty ishte. Jam shumë kurios, prandaj. Po, situata ishte kjo që ishte një Grande Fratello, si, që si ishte... lindi një herë dhe si vajte, sa audicione bëre. Atër, lindi kështu që ishte shumë vit atje që ishte këtu në Shqipëri, që u bote vetëm VIP. Okej. Okay. Kupton ti? Kur këtë vit e bën me ndryshu pak i volti, po. Po e bën ti vim prov dhe mix. Njerës mix. Okej. Okay. Edhe shkova, nuk bën audicion me të drejtën, çova video. Okej. Okay. Mediasetit. Okej. Okay. Edhe më morën. Dhe më thënë shumë fat. Jo, po pasi të pranuan. Po. Shkove, po themi... Shumë herë. Po pra, këtë doja të thojë. Atë pjesën. Shkon edhe... Bon atë të parën, që të shofin ato. Okej. Okay. Edhe... Me thënë drejtë në direkte kuptova që ishin të interesuar. Okej. Okay. Se gjithë sesion... Ti te jo video, hap, ti te video, tha që jam hejdi... Që të bëje për shtypje gjë, ke thënë gjithë qabë, okej. Okay. Jo, farë, komplet... Okay, okay. Si me than, basic. Ok. Edhe... A pasaj, kur me pan herën e pa, se unë e di, nëse arrim pasaj të të njohin live, ok. Kam besim të vetjet e jo pjese. E di që është interesant i vim dhe të themi. Ok. Është një cikë ndryshe, kupton? Po. Shu që e di që... Ok. Pasaj, pasaj kur më të rritën herën e dytë, ka që dija që do më mernin edhe... Kje prasisht janë ato në Itali që kanë fiksim, jo fiksim, por që eruen shumë pjesën psikologjike, kështu që shkon flet me shumë psikolog, me thamë drejtën. Okej. Okay. Edhe kaj, ky. Po, si ishte? Rëndë. Ndjesie par banorët situata, qa përjetimi pati? Banorët situata e bukur, me thamë drejtën në fillim si gjithmonë, na u ju pasaj. Pata probleme me një njëri edhe ma jo, shkatroj. Përveç njëriu të flas me banorët e tjerë, pate të njëtën, pate këto atakime, pra pa skena... Jo, si. Jo, s'ka skema atje këshu. Okej. Okay. Do shta si. Vetëm një njëri që unë e kisha shumë zanë, një grua. Okej. Okay. Se zu them emrat njërës. Jo, jo, mos kuptoj, s'ka rëndësi. Që mendoj që e kishte shumë të studiuar situatën edhe dinte. Nga ishte, në cila zonë e Italisë? A, s'ta them. Nga cila zonë e Italisë ishte ajo? A, e Lombardia. Lombardia, okej, okay, ata janë njerëz të ftohtë që din racional, po. Bravo. Edhe kështu që unë ajo e kishte studiuar, domethënë atë. Unë nuk e dija fare lojën. Me thënë drejtën, por që e kisha dashurinë e njerëzve kot. Ti se di lojën, tani nuk ti. Nuk e dija atëherë në parë. Mike, po, vaj duke marrë informacion. Drejtën. Po, hajde. As tani. Okej. Okay. E di si është puna, kështu, do të po, themi diçka. Po, më thuaj. E di si më thërë daja mu. Hmm. Do Jack Sparrow. Sepse nuk e dim, nëse ka fat, apo e kam të menduar. Është bo me me në shvitime. Okay. Gjithmonë më thoi këtë jo. Okay. Unë nuk e kam kuptua koma dhe është daja im. Po. Nëse ti ke fat, apo e kuptua. Je parakula. E kuptua. Okay. Edhe kjo është ajo ambiguiteti dhe dyshimi që njerëzve i pëlqen të ku. E drejt, e drejt. Sepse hape lë... dhe dyshime. E di se ti e lë gjithmonë... Jo, nuk e lë, po sërse të duash. Unë... Shiko, po ta shikosh, unë gjithë përgjigjeve i pyt... I... Gjithë pytjeve i përgjigjeve kam dhe logikë. E drejt, jo, jo, po s'po themi që s'ke, kush tha që s'ke? Nuk është se nuk kam logjikë. Ke në ta situata. Ose argument. Zgjedh të mos e bësh, i fut një buzëqeshje, një mendje të lehtë, e kalon situatën, je e ke aftësinë intuitive për të dalë nga çdo situatë. Për këtë jam i këtë bindur. Këtë vërtet. Po. Po, pra jam i bindur se unë e shikoj se si del nga situata. Sa do erën të jetë situata, ti prap del. Po. Mirë, po. Po kjo nuk do të thotë të kesh ndonjë skem ose ndonjë të futur ose. Po jo, po nuk flasim për futje, Edi. Nuk edhe... ka si të ketë futje. Ktu është çështje loje. Po. Është nuk jo domosdoshmërisht edhe të kesh një skemje duke bërë gabim, edhe nëse ti ke një ambicie, absolutisht jo. Ke një lojë, se në fund ti ke hyrë në lojë. Normal. Tani secili ka ato
variantet e ti, po ti ke një gjë, mendoj unë, që je shumë e ftohtë dhe racionale dhe ti e përzgjedh objektivin. Dhe ti e di se si arrihet, sepse kjo, më vazhdo los. Mirë. Në loj flas më me boça. Po flas më për gjithësi, jo, se unë e shikoj që ti ke aftësi e dalloj atë, që ri dhe i analizon mirë situatat. Nuk je nxituar, merr atë kohë tënde për të vepruar. Po. Edhe kjo të bën lojtare të fortë. Pavarësisht se ti do të bësh atë që jo, unë s'jam, unë s'los, unë s'bëj. Po shiko, kjo është, në të vërtet, kjo është... Në të vërtet e bën shumë mirë. Se unë tani, edhe unë jam ish lojtar. Unë arrit shikoj po edhe atë që s'duhet ta shikoj. Sepse unë e kam te i kaluar veten time. Më kupton? Jo po, thjesht e loja, po flasë edhe eksperiencat e jetës. Po, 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 kuptoj, absolutisht. Dhe, por, po, ajo nuk është loja, ajo është mënyrë se si je. Edhe ti si je. Po, pra, po. Së është loja. Ide, bravo. Po, ide, po, po, këtë po them, pra, unë si të shohë unë ty që je. Unë nuk po të them se ke gabim se losë. Se ke gabim se ti je lirë të bërë qatë duash fund fundit, e kupton, kush jam unë që të them se qa bërë. Jo, jam kurioze për këndvështrimin tënd. Po, po, të shikoj shumë më të sofistikuar se së shikojnë këta këtu. Pa. Mo kupton qa them? Pa. Je shumë e sofistikuar dhe kjo ka ardhur për shkak të eksperiencës të jetës që ke ti. Sepse si do qoftë, je rritur në një shoqëri të hapur dhe nuk ka në Itali, se dhe unë kam jetuar 12 vjet në Itali. Pa. 13 vjet dhe 25 vjet. Vështirë se një, po themi, një djalë 25 vjeç shqiptar të ketë të njëjtat eksperienca jetësore që ka një djalë 25 vjeç italian. Për mënyrën se si jetë, ta ndoshta në këto vite po ndryshon. Po. Se dhe Shqipëria ka avancuar, s'është më njëti mentalitet, njerëzit janë më të hapur, por gjithsesi e ke parasysh ka shoqëri e zhvilluar, plus mundësitë që t'janë dhënë në botën e televizionit, ke parë, ke mësuar, ke dëgjuar. Kam jetuar tre shtete ndryshme. Akoma më shumë. Kam jetuar Zvicër, Zvicër franceze, kam punuar shumë, kam bërë shumë punë. Bravo. Mi po kjo është eksperiencë jetësore. Po. E kupton? E kupton. Dhe unë arrit ta dalloj atë tek ty, se eksperiencat ka formuar si njeri. Unë arrit ta dalloj, do me thënë, një gjë normale nga një gjë jashtë normales. E kupton që duhet të them? E kuptoj. Dhe nuk e kam me ty, që ta dish edhe këtë. Po në botë, për zotin, bile, unë jam ai që të thash, Edi, fillo që esh. Po, Edi, tundu, zgjohu, isha unë ai person që doja në i lojë mënyre që të ndodhë të ky bashkë bisedimin që po ndodhë sot, sepse besoj që ti ke shumë për të dhënë, edhe do doja shumë që ta dëgjoj atë që ti ke për të dhënë. Më kupton çfarë dua të them? Të kuptoj. Dhe jo domosdoshmërisht kur dikush të qaset ose thot një mendim, e ka gjithmonë keq te ty se. Në qoftë se gjithë nuk e ka menduar. Jo pra, drejt. Kur unë them, për shembull, këta mendojnë të gjithë që ju jeni ndar. Unë them nuk janë ndar, sepse shikoj te sy tuaj, sepse shikoj te sy tuaj dashuri. Dhe nuk ma mohoni dot se unë jam këtu, unë po ushoj. Ose ta themi në këtë video tjetër. Ti mendon, dhe më thëmë... Unë u shikoj, kur ti je në një situatë të vështirë, hop, Romeo qaset për të të nxjerë. Kur ai është në një situatë të vështirë, ti qasesh për të nxjerë. Kur është qasa i më nxjerë? Këto ndodhin gjatë gjithë ditës, Edi. Jo, jo, ai mu, se unë atë po ta them, okej. Okay. Po e kam parë tani, unë, okay, mështu po besoj syve. Po unë e kam parë që ti e ke bërë dhe ai e ka bërë. Jo, unë e kam bërë, po ai... E kam parë që e ka bërë. Kur me ke qenë me vajzat në kur ke qenë me vajzat në situata debati opt ka trequr ose ka ndryr për ta shpërqendruar debatin dhe këto janë të përkujdesesh për dikë që do. Më kupton? Pastaj se si doni ta është prapë drejta juaj, ta thoni si të doni këtë muhabet, se prapë drejta juaj është, por unë, a e vetëmja gjë që mund të bëj është të them që unë u shoh bashkë. Nuk u shoh të ndarë në loj, nuk u shoh të ndarë në ndjenja. Nuk u shoh. Për sa ko, unë bëra lojën, a bëra atë lojën e bukurun. Që të thash ty po. Po. E di përse e bëra. Përse. Për të parë ku